تخشى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. مسمندوني أوسى الله أشت إباق ويدسشم أوسى الله نك إلغاريت أذى نك جوكان أتا تيان ظلم تار أتا تيان جيتن ظلم. Mos konsideroni ju se Allahu i ka haru ata, ose Allahu nuk ka me i gjiku, ose Allahu nuk ka me i dinu. Innama ju e khiruhum, Allahu thot. Mirë po thot Allahu, atyre po donë një jep edhe një afat. Allahu atyre po ashtyn afatin e denimit, mos po kthehen ata, mos po përmisohen ata, mos po pendohen ata. E nëse nuk pendohen, atëherë Allahu dhul gjelal këtë afat atyre uajep deri në ditën kur ata ngriten pej varëve të tyre. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhannas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فلنرحم الله ونمدرشم أيتلي أيشت أيتلي أشتي بتمي تمرتون فلنريمت لفدات الظاهريمت تونا تسلاتي أدريتويم. Salavat dhe selamet pandaja dërgojmë më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Kemi respekt të madh për familjen e tij të pastërt, për shokët e tij të ndershëm. Dhe lutemi për gjithë muslimanët, besimtarë dhe besimtare, të gjalla të vdekur, sidoqojnë ata deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Allahun dhul jalal që ky takim i hyni tjet takim i bereqetshëm, po ashtu shpresojmë që ky mezhlis i dijes dhe i ilmit tjetë një vepër e mirë e jona që do të në ndihmoj nesër në ditën e gjykimit kur do të dalim për Allahu te baraka ve teala, dhe do të kemi nevojë shumë të madhe për punë të mira, edhe nuk do të në ndihmojnë vetëm se punë të mira në atë ditë kur do të takohemi me Allahun te baraka ve teala. Sonte ligjërata e kësaj nate e ka titullin Takimi me Allahun është afër. Takimi me Allahun është afër. Nuk do të flasim për vdekjen, se dikush mundet me e kuptu prej titullit që ne do të flasim për vdekjen. Mirë po, do të sillim 10 ajete të Kur'anit famlart që këto ajete janë ilustrimi dhe përshkrimi më i mirë që Allahu dhul gjelal në Kur'anin famlart i bën disa pamjeve të disa njerëzve në ditën e kiametit. Për cilin lloj të njerëzve flasin këto ajete që ne do t'i shpalosim sonte dhe i kemi zgjedhë? Këto ajete flasin për ata njerëzit që
janë të zhytur në gaflet, i kanë mbulu pa kujdesia, nuk janë të kujdesshëm, nuk janë korrekt e të ndërgjegjshëm për ballë obligimeve dhe detyrimeve të Allahut të barëkë vë tala, po janë të zhytur në humnerat e gafletit, janë neglijent. Dhe kur njeriu e ka një hall të tillë, kur e ka një status, një gjendje të tillë, që e ka prek dhe e ka mbulu gafleti, nuk është i vetëdijshëm dhe i ndërgjegjshëm për detyrat dhe obligimet që i ka para mallnisë Allahut, atëherë ai është i mangët përballë detyrimeve, obligimeve që Allahu neve na ka obligu. Ai është i mangët, tregon mangësi në të gjitha aspektet e detyrimeve. Nuk i kemi fjala vjen vetëm për namazin, nuk i kemi fjalën vetëm për agjerimin ose për leximin e Kuranit, por në përgjithësi. Njeriu i kohës tonë, njeriu i botës tonë që ne jetojmë sot, edhe që ne jemi pjesë e kësaj bote, është një njeri shumë i çuditshëm. Dhe edhe ne jemi pjesë e kësaj çudie, dikush më shumë e dikush më pak. Pse është i çuditshëm? Unë do t'i numëroj disa specifika që këtë njeri e bojnë të çuditshëm këtë kohë dhe në botën tonë. Jetojmë në një botë ku jeta në botën tonë është shumë dinamike. Dinamizëm i paparë, obligimet shumë të, obligimet të ndryshme, ngarkes, prej te e kërkot punë me kry, kemi shku në orarin e punës, ke e lëj punë, ndoshta e ke shefin ose drejtorin ose zotin e punës ku punon jo korrekt me ty, ndoshta i ke kolegët jo korrekt me ty. Kretë këto jënë indikacionet që ndikojnë që ty më të shtu barë, nga kesa me të bo presion. Jetojmë kohën e telefonit celular, falë zbulimeve të mëdhat të teknologjisë. Dhvjen një mesaj, ndoshta në momentin kër dhvjen është një nga kesë për ty. E hapë internetin, e lexon një e-mail, ndodhë qaj e-mail është nga kesë për ty. Bën një klikim në internet, lexon diçka që është ngarkesë për ty. Vjen te shtëpia, e hap, të vjen, sheh diçka që të ngarkon ty, të mërzit ty. A nuk mërzitet muslimani dhe besimtari kur i sheh se si vriten padrejtësisht muslimanët në disa vatra? Sigurisht. Në anën tjetër, ngarkesa jote rritet hala më shumë se bota ekonomike është një problem madhor. Problemet ekonomike pothuajse çdo njërin prej neve e randojnë. Në derën e çdo njërit prej neve trokitin, te dikush më shumë, te dikush më pak. E shumë gjërat e tjera që njeriu e kohës tonë e bojnë të çuditshëm. Dhe kur jashtojmë krejt këtyne, edhe një çështje, kur ai din se ka detyra dhe obligime dhe nuk i kryn ato me kohë dhe si duhet, i rritet brenga, derti, gajlja, dhe krejt këto e bojnë njeriun që njeriu më zhyt në humnerat e gafletit, më kon i pakujdesshëm. Dhe kur njeriu është i pakujdesshëm, atëre ka mungesë të orientimit, është i dezorientum. Kur ka mungesë të orientimit, atëherë ai e ka humbur rrugën e drejtë, lajthitet, lakon, nuk është i udhëzum, nuk ecë mirë, nuk ecë mbarë, nuk është i drejtë, nuk ecë rrugën e drejtë. Krejt këto janë një mori e problemeve të shumta. Për mos me leju që neve kjo gjendje, po e quaj kjo gjendje kaotike, hallakam,
me na përcjell dhe me na u harxhu jeta, ne duhet me kujtu një moment shumë të madh. Duhet me kujtu një realitet shumë të madh, e ai moment dhe ai realitet është takimi ynë me Allahun te baraka ve taala. Dhe duhet ta dim mirë një herë e përgjithmonë çdo njeri nga ne se ky takimi ynë me Allahun te baraka ve taala është afër. Takimi jonë me Allahun te baraka ve taala është afër. Kurani famlart sinjalizon dhe fol për këtë takim. Po ashtu edhe Kurani famlart na tregon se takimi ynë me Allahun është afër. Po e sjelli vetëm një argument prej Kuranit. Ajeti numër 1 prej kapitullës Enbiya, Allahu i madhreshëm thot: Iqtaraba lin-nas hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Çka ajet? Para sa kohë i ka zbrit pejgamberit alayhis salam, parafërsisht? Para 14 shekujve. Ne jemi tani në vitin 1432 të Hijretit. Para 14 shekujve i ka zbrit ky ajet. Shiqoni në çfarë forme i ka zbrit pejgamberit në atë botë. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Njerëzve ju ka afër momenti i llogarisë së tyre. Ngat e kanë momentin e llogarisë. Ditën e gjykimit e kanë njerëzit ngat para 14 shekujve. Nëse në atë kohë dikuj ju ka dok larg, masi kanë kalu 14 shekuj, neve a do të më na u dok në esencë nga ta ofër, nga ta larkë, po të më thonë nga të duke më nga u dokë. Mirë, po shokve të pejgamberit nuk ju ka dokë largë, ata kështu nuk ju kanë qasë Kur'anit. I këtara belin nësi hisabuhum, është shumë ofër momenti kur njerëzit do të balafaqohen me momentin e gjykimit, me momentin e logarithënjes. Wa hum fi ghafletin mu'ridun, që shka thot ajeti, thot e ata njerëzit vazhdojnë me qenë të zhytur në gaflet dhe me qenë të atil që nuk dojnë më marrë dhe në u preokupu me ditën e logari dhenjës. A ata nuk për edin se kjo ditë është afër të në? Ata nuk për edin se kjo ditë është afër të në? Të ndëruar dhe zërë, kërë lexojmë Kur'anin në famlartë, mësojmë se në Kur'anin në famlartë ka një numër të madhë të ajeteve që Allahu te bareke ve teala në përmjet këtëre ajeteve neve na jep pamje apo fotografi të shumëta për ditën e kiametit. Dhe këto pamje dhe këto fotografi që flasin për ditën e kiametit, e që ulemaja thonë, ka marë pak ma vonë, kjo po e përmendi tani, ulemaja thonë, në Kur'an nuk është përmend asgjë më shumë se sa dita e kiametit dhe peripetit e ditës kiametit. Dhe këto nuk kanë ardhë këtë dhe rastësisht. Këto kanë ardhë me qëllim që Kur'ani të elidh mendjen e muslimanit me ditën e fundit. Për seritja, për kujtimi, për mendje e shpesht të ditës kiametit. Cilin do moment të ditës kiametit, qoftë gjennetin, qoftë gjehnemin, qoftë ditën e logaridhenjës gjykimit, pa mërësisht cilin fazë të ditës së kiametit, Kurani e ka shpeshtu për mendjen me dvetmin qëllim, që mendje e muslimanit tjetë e lidhur me ditën e kiametit. Pse? Nga se muslimoni, kër e ka mendjën e ti të lidhur me ditën e kiametit, a e ka të freskt kujtimin e ti për takimin me Allahun të baraka ve taala. Na kemi qëtë problem. Dikush ma shumë, dikush ma pak. Ne nuk e mbajmë të freskt kujtimin tonë se ne do të takohemi me Allahun të baraka ve taala. E kër e kiti të freskt, ke gadishmëri se ti ke më u taku me Allahun të baraka ve taala, atëherë që ka ndodhë me ty? Pregaditesh, i përvil durt, edhe pregaditesh më u taku me Allahun dhul gjelal, se ti do më u taku me Zotin tënë të baraka ve taala me faqet barë, me dignitet. Ti kur del për Allahu tënë gjelle u ala, do
don me dal sikahije robit Allahut të barak wa tala, sikahije një besimtari të vërtet, sikahije një muslimani të sinqert. E kur kjo kujtes, kujtesa për takimin me Allahun, nuk është e freskët, fillon me embulu pluhri, zhytesh në gaflet. Gaflet, kjo përdoret, se unë së përdu me e përdor një fjal, me gjetë një fjal, një përkëtim adekuat, po përdona me i fut, me bo pjesë të fjalorit edhe fjalëve tona, fjalët e Kuranit. Kurani po i qun disa njerëz, e që këta që nuk janë shumë, po i qun gafilun, gafila. Edhe këto pesë ton filoni o gafil, mos ri gafil, mos ri shpërqendrum, mos ri pa kujdesshëm, ri vigjilent, ri sy hapur, mos ri gafil. Kur je gafil, çkel keri. Kur je gafil, tallën me ty. Kur je gafil, dvjedhin. Kur je gafil, ri sy hapur, ri gatshëm. Etash, Allahu te baraka wa taala po thot momenti i fillimit të llogarisë për ju o njerëz është afër, iqtarabe, është afru, është shumë afër, është afru. Wa hum an ghaflatin mu'ridun, wa hum fi ghaflatin. Thot mirë po, këta njerëzit po vazhdojnë me qëndru gafila. Po vazhdojnë se për ju pëlqen aty në statusi më kënd të pakujdesshëm. Krejt këshim pas qef mos me dek Kurana. A s'ki qara, ki me dek. A ka qef dikush pap me dek? Jo, s'ka qef, a ki me dek. Ki me dek. Shumë njerëz nuk kanë dëshirë me për me ndekëm. U prishet leja dhe hile hoqë, leja ma prishet disponimin. O qara s'ki pa dek. Se ajo nga flet. Gjengje e ti, statusi i ti, që ajo është gjytur nga flet. Momentin kër ajo kujton dekëm, oh, wow, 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 wow. Zdëna i me pranëm. Për ato vlazëm, Kurani famlartë, dhe njëra për përsëriti këtë regullë shumë madhe, e ka përmen ditën e kiametit me gjitha peripetit e saja. Shumë herë, vazhdimisht, që mendja muslimanit me qenë e lidhur me ditën kur ne do të takohemi me Allahum të baraka wa ta'ala. E tash, do t'i silim për afërsisht 10 ajetet të ndryshme prej Kur'anit famlart. Kur'ani na tregon si do të jetë halli, çfarë gjendje kanë me pas, si do të jenë nesër në ditën e kiametit këta njerëz që kanë qenë të zhytur në gaflet, këta njerëz që kanë qenë mukassirin, të mangët përballë obligimeve ndaj Allahut të baraka ve teala nesër në këtë ditë. Dhe vëllahi vëllëzër, këto ajete më të vërtet janë një ilaq prej ilaqeve më adekuat që nëse donë ti pak me shkund vetën. Ka njëre ti ke nevoj më shkund. A ke po ka njëre je i lodhën prej obligimeve ditore e koteshe punojnë durët e gjyshjeli, lëmje, thush, po dalë pak po heci, po marë hava pak, po këfilna, ose thush, pepi, qitë ma një kafet fort, se pëtu me më këfil, ose pepi një energy drink, kom nevoj për energy, e qëto ajete e kanë qëtë efekt për ata që kanë imun, që nëse, eventualisht, në kara neve pluhni i gafletit, po na prek neve pluhni i gafletit, që të ajete kanë me nashkund edhe kanë me nahekat pluhun, pa mërësish sa është sasia pluhrit që ka mujt me nëmbullu dhe me naprek. Ajeti i parë, vlazën, ajeti i parë na jep një pami dhe një fotografi të këtyre njerëzve kur do të dalin pej vareve të tyre. Me qëfar ndjenja kanë mi pas këta njerëzit që kanë qenë të zhytur në gaflet kur do të dalin pej varëve të tyre nesë në ditën e kiametit. Thotë Allahu te baraka ve teala në surën Ibrahim ajetin 42-43, a'udhu billahi minash shaitanir rajim,
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. آيتي كثرة دو إبراهيم ثت مس من دانيو الله أشت إباكو دسشم ose Allahu nuk i llogarit edhe nuk i gjokon ata që janë zullumqar, ata që janë zhytën zullum. Mos konsideroni ju se Allahu i ka haru ata, ose Allahu nuk ka me i gjiku, ose Allahu nuk ka me i dënu. Innama ju e khiruhum, Allahu thot. Mirë po thot Allahu atyne po donë mjë jep edhe një afat. Allahu atyre po ashtyn afatin e dënimit, mos po kthehen ata, mos po përmisohen ata, mos po pendohen ata. E nëse nuk pendohen, atëherë Allahu Dhul Gjelal këtë afat atyre u ajep deri në ditën kur ata ngriten pej varëve të tyre. E tash dëgjo, Allahu na tregon çysh çon ata pej varëve. Li yawmin tashkhasu fihi al-absar. E kur vjen dita mu çuq zonjoni pej varrit të tij, këta që në dunja kanë qenë të zhytur në gaflet, kanë qenë të pakujdesshëm, të pandërgjegjshëm, kur ngriten edhe qohen prej varëve të tyre, sytë të tyre janë të zgudurlum, sytë të zgudurlum, qatalum, sytë qatal, nga të meri që ata e shohin dhe e përjetojnë, të merë, sa ta e din qëfar puni kanë, muhtiina muqni'i rusihim. Tash vazhdon Allahu më nëhep informata tjera, thot janë kukullur me kry ullum, a i qo fajtor, a jetës me bal hapu me me krynelt, a jetës kukullur. Fëmija i vogël kur bën shër edhe thirë baba ose nana, qysh vjen fëmija? Vjen kadale, të hetës syti ulli, prish. Ha, Allah dhët muqni'i, jonë kukullur, kokat e tyre jonë të ulme, sa ata e din që ka për i pret, ata e din se s'kan pun të mira. La yartaddu ilayhim tarfuhum, syt e tyre nuk levizin. E ke pa fajtori? Esh këshirë një vend, nuk një të kurje sërbez, gjdo gjo e ke normale. Thëtë Allah, u afidatuhum hawa, thëtë zemrat e tyre jonë të zbrasta, boshe, pej frigës. Sikur edhe zemra nuk jore. Kur tutet një njeri, i qërëglot frimarja, nuk e ka kontrolin me vetë vetën e ti, i dridhet zoni, i dridhet trupi, i prishet qehrja. Allah pëtë o afidatuhum hawa, sikur zemrat aty në jonë të zbrasta, janë boshe, pe i frikës ndaj Allah, se e din që ka pëj pret. E din që ka pëj pret. E, për, e vlezër, për mos me leju, ndo njoni prej neve se gjdo kush prej neve mundet me qenë kandidat potencial nesër më ngrit pej varit ti me këtë gjendje, atëherë duhet njetën e kësaj dunjaje më kujdes dhe me bo sa ma shumë pun edhe veprat mira. Dëgjojni ajetin e dytë. Ajeti i dytë vjen prej surës Sejde. Ajeti i dytë është një përshkrim tjetër, përshkrim dhe ilustrim i dhimbshëm kuranor, i cili ilustron këto momente. Për ata të cilët në dunja ishin të pakujdesshëm, të mangët në kryerjen e detyrave fetare, të tillët këta njerëz kur ngriten prej varrave të tyre, Allahu tregon se njerëz i mbulon poshtrimi, nënçmimi dhe shihet dobësia e tyre. Dëgjoni ajetin 12 surën Sejdë. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم. الله يثبت بيغمبري تعالى السلام دريت بردريت. Po ky ajet është një indirekte edhe neve na drejtohet.
Allahu i thot pejgamberit alayhis salam, ah, si kur ti ti sheh ata nesër, ditën i kiametit kur dalin para Zotit të tyre me koka të ullura, kokën e ullur e i nënçmum, i poshnum, me mbare. Kur dalin para Allahu dhul gjelal, i thojnë Allahut, Rabbena, e bësarna o sami'na, o Zotion, ne kemi pa, edhe kemi dëgjut vërtetën, i kemi pa do njërë që jënë falë. A mundet me i thonë gruja Allah dhul gjelal që se ka pa burin e vetë që jo falë buri i vetë 50 djetë? Buri ka pas? Buri i vetë 50 djetë të falë? A jështë po falët? A mundet kemë e thonë së unës di që ka namazi? Pytje logike. A bon makia? Në dunja në ashtë a bon makia me rejte. A mundet? A je ka gru? 50 djetë buri i vetë të falë? A je ka ndi? Tha une ndel gjumi ta kur qohet buri e më saba. E po ti përin dëshek, burit po qohet, me falë saba në ti përin dëshek. Ndel gjumi tha. E ndi buri kur qohet. Ama ti po del gjumi dhe s'po qohesh mu falë. La haule wa la kuete illa billah. Për akta këta njerës që ka thojnë, Rabbena e bësarna o sami'na. O Zotion, na kena pa edhe kena ndëgju. E kena pa të vërtetin. E kena ndëgju të vërtetin. A mundën në këshite qashë gjamis me thonë që se kemi ndije zonin? 80 vjetë këshi me gjami, kërsohin gjami? La haula wa la kuvete illa billa. La haula wa la kuvete illa billa. Do njërës kërdojnë me i kazu që hofetarion, ata i kanë pun të ziftikan, thot, a e din mërhon se baba e baba se më haqji u konë? O i thonë, mashallah po ti pesharon vetën? A i ku ka konë haqji e ti posë këke? Kjo tash ma kesh për ty? Se ti si një pi haqjis nuk dosh më konë fajdigji. Ti fajdigji e, po ka zënë që baba i babës ti u konë haqji. Kuku për ty. Krejt me bo ashtu, ti s'dosh me bo ashtu. Për ato Allah dhul gjelal, na të rëgon këta njerës edhe qka kanë me dëshmu. E tash këta e kanë një kërkes të Allahun këtë momente. Masë i thojnë, ja Rabbi, kena pa, kena dëgju. I thojnë Allah dhul gjelal, fërgjihna na'mel salihan inna muqinun. Thënë, ja Rabbi, a ka mundësi edhe njëra me në këthin dënja? Ama qësa i rave jena të bindur e kena mendjen një që kena me bo punë të mira, veç ana edhe njëherë rastin, apo në këthin edhe njëherë, ja Rabbi, a s'ka këthin mrapa, a je dek, a ke dek, të kanë qunë vërë. Mo nuk ke mundësi më u këthyti. Ti ke mundësi pa dalë shpiti pe i trupit më u këthy, më u përmisu, më u pendu, më ndryshu. Mas kësaj. Mas kësaj. Për ato vlazën, t'ju flasim atyre njerëzve që janë të pak kujdesshëm dhe janë neglijent për balë detyrave dhe obligimeve të Allah, që mos lejojnë më ardhë kjo ditë cila do t'gjën shpejt kur ata kanë me thonë, kanë me dalë për Allah të baraka vë të ala me kokat ullura, të nënqmum, kanë me thonë, ja Rabbi, kena pa dhe kena dëgju, apo dhe këthen edhe njëherë, ndu një amanesën a këthen kësa i rodhe, kena përime, kena me bu pun të mira, kena me bu burat mirë, nuk ka këthin prapë. Shembulli i tret, është ajeti 45 pej surës Shura, ku Allah të baraka vë të ala në këtë ajet, na jep një pamje tjetër të njerëzve të tillë se si këta tash kur dalin para Allahut te baraka ve taala, Allahu na tregon një specifik të këtyre njerëzve mundohen tinzisht me shiqu, mos po del dikush me i pshtu tinzisht. Thot Allahu dhul gjelal ajetin 45, wa tarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhulli jëndhurune min tarfin khafi. Thëtë Allah azo gjel, keni me i pa këta njerëz nëjësë në ditën e kiametit kër dalin për Allah, dalin të frigun tutën dhe i kam bulu në nëshmimi e poshtrimi. Dhe këta fillojnë tash me shiqu tinzisht me bishtë synit. Mos po del dikush me ju thonë, mi pështu, mos po del dikush me ju dalë zatë,
mos po kërkon dikush me ndërmjetësu, me bishësynit se ata e din që halë i tyne, ata e din qëfar halë i kanë. Ajeti 4 të mëral është ajeti 27 i surës Yunus, ku Allah të barëk vë tala të regon tash për këtë grup të njerëzve, kur njeriun të cilin e mbulon turpi dhe pushtrimi, njeriun i cilin dihet fajtor në këtë dit, friga e ti reflektohet edhe në pamjen e ti, kur ftyrën e ti e mbulon ersira. Thotë Allahu të barëka wa ta'ala, ka ennama u gëshijet vujuhuhum këtoan minë lejli mudhlima. Këta njerës, që në dunja kanë qenë të pakujdeshëm, nuk e kanë qakë kokën dhe nuk kanë dashtë me i respektu detyrat dhe obligimet para Allahu të barëka wa ta'ala, këta tash kur dalin para Allahu, pa dëshim, ngritën dhe dalin para Allahu me ndjenjen e fajtorit. Po Allah Azza wa Jall po tregon se faji i tyre si reflekton anën e tyre të jashtme. Thot Allah, sikur fytyrat e tyre të ishin të mbuluara me copa të errta nate. E kiponi njëri kur tutet që ka bo një faj, i hub gjaki për fytyrës këtë. Ska gjakën fytyrës, bejt. Allah Azza wa Jall po tregon se fajësia e tyre është aq e madhe sa që faji ty në konvertohet dhe në ftyrën e ty në, e ftyrat e ty në jonë sikur se nata, këta Allah Zavgjel e siel një shembul figurativ, sikur pjesë ersires të natës, kur natën e mbulon teri edhe ersira, sikur copat të natës edhe ersira, e kanë mbulu ftyrën e ty në, zi ftyrën e kanë, prej frigës dhe fajit që ata e ndin, se tani ata e din se me që po balafaqohen, me logaridhënje, po balafaqohen me ditën e gjykimit para madhnis Allahu të baraka vë tala. Dëgjoja jetin e 5 më radhë, dhe kjoja jet prapë është një ilustrim tjetër kuranor për qastet e vështirat e kësaj dite, i cili në të regon se si këta njerës dalin dhe shfaqen për Allahu të gjunjezuar, i binë Allahu të nguj në ditën e kiametit, dhe me këtë sjellje këta mundon me la fajin e tyre, mundon mu shfajsu. Thotë Allahu të baraka wa ta'ala, ajetin 28 dhe 29 në surën Gjathje, dhe mos harroni se që kjo sure e ka marrë emnin El Gjathje, do të thotë kur njeri bjen ndigoj, gjunjëzohet. Kjo sure e ka marrë emnin pikrisht për shkak gjendjes të këtyre njerëzve që këta kanë mu gjunjëzu para Allahut. Mendojnë se mos po shfajsohen, mos po lahen me qëto. Thotë Allahu të barek wa tala, wa tara kulle ummetin gjethje. I thotë Allahu pejgamberit, dhe keme i pati popuj e ummete të gjunjëzuar. Ati si kërë njeri kërë bërë një faj, edhe vjen para mbretit, ose vjen para komandantit policis, ose para dikuj që e ka forcën dhe pushtetin, i bjen ndigoj, bjen ndigoj, o të rash ndigoj për e zetë zotit. E atash ai që e ka forcën dhe pushtetin, kur është ti që të karon ndiguj ai, do të mbo, trash mund ndiguj, bën çka dush me mu. Ti të zbutet zemra, e thosh. Halal të koftë. Këta mundohen, nesër ditën e kiametit, mundohen me përfitu për i kësaj sjellje dhe mendojnë se kjo i shfaqson ata. Që Allah na tregon, kullu ummetin tud'a ila kitabiha. Çdo popull, çdo grup i njerëzve, çdo shoqëri thiret dhe se cili e ka regjistrin e vetë, se cili e ka dosjen e vetë. El jaume të gjëzona me akuntum të amelun, Allah thot, së dësh dita kur gjë njëri për juve, shpërblet për punt që i ka bon jetën e ti në dunja. Hadha kitabuna, jën të ku alejkum bil haq, Allahu u thot këtën e njerëzve. Tani ne e nëzjerim librin ton, dhe kjo është libri joni cili fletë me dëvërtetën. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, Allahu thot këto njerëzve, ne kemi regjistruar në formën më të përpikt, ne kemi regjistruar në formën më të përpikt. Do të thotë vëllezër, subhanallahu, ne nuk mundemi në asnjë formë me bohile apo me laku të vërtetën kur do të dalim para Allahut subhanahu wa taala, edhe nëse
disa prej njerëzve sikur Allahu subhanahu wa taala po thot provojnë mu gjunjëzu për me tregu dopsinë tyre. Aje të regonë së është i dopt, është i pa fuqishëm. Dhe mundohet me këto Allahu subhanahu wa taala me bo Allahu me pas rahmet. Allahu ka rahmet për robin. Mirë po, kjo është, si kur thotë Allahu, dita el jaume të gjëzone me kuntum të amelun, dita ku gjdo njoni për juve e mërë shpërblimin për ato që ka kapunu. Për ato që ka i kapunu. Dhe shpërblimi Allahut subhanahu wa taala gjithmonë në shpërblimin e Allahut mbi zotron parimi mëshirës. Jo parimi drejtësisë. Kto po du edhe njëherë me përsëritje dhe me kuptim mirë. Allahu kur na gjykon neve në kuptimin e përgjithshëm na gjykon me parimin e drejtësisë, mirë po mbi sundon parimi i mëshirës. Se me na gjyku Allahu me drejtësi, asnjëri prej neve s'kish mujt me vitu xhenetin. Por rahmeti Allahut është më i madh. Se me drejtësi s'mundemi ne mu afru te xheneti. Wallahi nuk mundemi mu afru te xheneti. Me drejtësinë e Allahut. Me na i peshu Allahu neve punët e tona. Aq me na jep Allahu vetëm sa meritojmë. Mos me na fal kur gjë. S'mundem. Po Allahu dhul xhelal na fal. Na i shton punët tona, na i rit veprat tona të mira. Vetëm që ne ti afrohemi gjenneteve të Allahu subhanahu wa taala. Allahu na mëson një gjë të tillë. Ajeti i 6 me radhë është një përshkrim tjetër, një ajet tjetër i cili tregon pikëllimin e këtyre njerëzve. Fajin që këta e ndinë, këta njerëz që në dunja kanë qenë të pakujdesshëm. Pa njërzishëm para urnëve të Allahu të barëk vëtana. Dhe nuk i kanë krytë dhe tyrat para Allahu të barëk vëtana. Atër e këta njërz e shprejnë dhe e tregojnë piklimin e të rënditën e kiametin. Mirë për në këtë dit nuk ka vend për piklim. Nuk të bënë pun piklimi. Thëtë Allahu dhul gjelal ajetin 18 në surën Gafir. O andhirhum yawm al-azifa idh al-qulub lada al-hanajir kadhimin. Dëgjoni vllazën këtë. Allahu i thot pejgamberit alayhis salam, para lajmëroj ata për ditën e gjykimit, e cila është afër. Për ditën e gjykimit, e cila është afër. Kur zemrat e tyre do të vinë deri në fyt prej pikëllimit. Qërë që këj ajet, që këj shembul, kur anor, mundet me ndodhë, gjdo njënit për neve njëtën e kësaj bote. E keni ndi kur dikush thët, qaqë shumë jëmë tut, ose thët, qaqë shumë më ka ardhë një lajmë, s'ko mujtë me pranu, mërë shpirtin fëtë. Kështë të dikë, e keni ndi që t'jonë, qaqë këj është ajeti. Idhë lë kulubu ledhe lë hanajiri këdhimin, Allah dhët, kur zemrët e tyre do të vinë derin fyt prej piklimit. Zemrët, si organ, nuk livrit. Që të e ki? Mirë po piklimi, mërzia, momentet e vështira, ty do këtë se përdo në me dalë zemrët pej fytit. Përdo me dalë shpirti pej piklimit. Kështu këta ndihën të piklum dhe të fajsum nesër. Bismillah. Para Allahu të barak wa ta'ala, nga se ata e din se sa kanë qenë të pakujdesshëm në jetën e tyre për ballë obligimeve ndaj Allahu të barak wa ta'ala. Vëzër, ne duhet të dim mirë se momenti i cili nëndan neve prej balafaqimit me këto peripeti, me peripetit e ahiretit, ditës kiametit, është vetëm një moment. Edhe ai moment është momenti para se më ardhë, momenti pa më ardhë me leku i vdekjes me në marë shpirtin. Balafaqimi jonë me peripetit e ditës kiametit ka
ka është vetëm një mur, deka. Në momentin kur vjen meleku me ta marr dekë, me ta marr shpirtin, edhe ti bësh i vdekur në kuptimin fizik, ti e ke nis ciklin, ke hin ciklin që ti kemi fillu me i përjetu etapat dhe ecurit e ditës së kiametit, prej momentit kur të lëshojnë në varr. Se thot Hasan Basriu, rahimahullah, dhori është sandeki i par i ahiretit. Ku aty, se dhori është si sandek, gropa. Aty i merë me vete punë të mira dhe jatë mira. Për ato thojnë, është njëni pej sahabë dhe ka thonë, nëse zgavaj është Abdullah ibn Omeri, radiallahu anhuma, thot, ai cili e ka fillimin e mbarë, në varë, ati ja nisë e mbarë. Me bo me të shku mbrapsht prej vorit, ja nisin vujtjet e mundimet, e dhimbjet, e denimet prej varit. Se ne edin, prej mësimeve të Koranit dhe pejgamberit alajhissalam, se pejgamberi alajhissalam ka thonë, disa varë janë bashkë prej bashkëve të gjennetit, e disa varë janë gropa prej gropave gjehnemit. Allahu na ruaj ti, ya Rabbi. Ne edhim se pejgamberi alajhissalam ka thonë, dikuj i zgjerohet vori dhe i mbushet me plot dritë e nur prej vari ti e sheh vendin e ti në gjennet. Disave u ngushtohet vari, ajo gropa që qelet, që e qelet në vorazhit ton, me ato parametrat dhe regullat e jetës kësaj dunjaje, aja nuk ngushtohet dhe nuk zgjerohet. Po këto ne e besojmë se kjo ghejb, më shefci, dhe nuk guxojmë pa i besu kësaj. Thot pejgamberi e zham, dikuj ngushtohet vori atë shumë sa që brit hin njëna tjetërën, brit e njëriut hin njëna tjetërën, ngushtohet vori. Para të vlazër, balafacimi jenë me peripetit e ahiretit, ka vetëm një moment i cili në ndanë është momenti i vdekjes. Ndërsa, vetë dita kiametit, shkatrimi kësaj bote vjen befasisht, mu ashtu si kur vjen edhe vdekja befasisht. Kër e lexojmë Kur'anin famlart, e shohim se Allahu Dhul Gjelal e ka përsërit 6 herë në Kur'an, se dita kiametit vjen befasisht. Befasisht, bagteten. Çka do të thotë befasi? Muslimoni bën përpjekje dhe ka gatishmëri gjithmonë. Dhe ju e dini ai njeri kur ardhe e ka pyet pejgamberin alajhissalam, i ka thonë: "Ja Rasulullah, kur do dita kiametit?" Çka i ka thonë pejgamberi alajhissalam këtij njeri? Çka ke bë gati ti për ditën e kiametit? Ti që po pyet, ty që po të intereson kur ka mendohet dita kiametit? Më dha adet të leha, me qka e bogati për ditën e kiametit? A ki namaz të mën? A ki në gjinim të mën? A ke Kur'anin edhe lezimin e Kur'anit? A i ke halalin dhe pun të mira? E po nëse i ke këto, a je gati për ditën e kiametit? Se dita kiametit në nënkupton se ti mo nuk ke mundësi me i shtu pun të tuat mira dhe me i paksu pun të tuat këshia me kërkimin e faljes. Kjo dita kiametit. Qoftë kiameti vogël, e kiameti vogël kush është? Deka. Qoftë kiameti madhë kër është shkatrimi i kësaj bote. Për ato vëllezër, thojnë ulemaja, si kura përmenda në fillim e në mesin e tëra Ibn Taymija rahimahullah, në Kur'an potencohet vazhdimisht çështja e ditës së kiametit dhe peripetive të saj. Përmendet gjenneti, gjehnemi, me përshkrime të detajuara. Kujtohet shpërblimi dhe ndëshkimi. Dhe një tekst të tillë për ditën e kiametit nuk mundesh me has as në Tevrat as në Injil. Tevrati dhe Injili dhe Zeburi që kanë ardhur si libra të shejt para Kur'anit e kanë përmendur xhenetin, xhehenemin, shpërblimin, ndëshkimin, ditën e kiametit. Mirë, po Kur'ani i ka vënë tekst të veçantë përmendjes dhe kujtimit të ditës së kiametit me të vetmin qëllim, ato që ja thamë në fillim, që mendja njeriu të me kenë e lidhur me këtë dit. Dhe kur njeriu e ka mendjen e ti të lidhur me këtë dit, a e ka të freskt kujtesin e ti se ka mund të taku me Allahun Dhul Gjelal. E qështë do mund të taku me Allahun Dhul Gjelal? A e i gatshëm? A e pregatit?
unë jam i bindur, edhe pse nuk e kam këtë drejt, po po e marë drejten me folë edhe në emrin e juj, ndashto është guximi të prumë prej meje, po ma thot mendja, që asë njoni për neve tani me bo një sondazh, a je i gatshëm me dek, mu më marë mendja prej meje mas parti, e zdo një për juve, kishim me thonë, që tash, që do me mende, me të ardhin mundësia, mirë hipotetike, po e bëj njëjma, mirë hipotetike, me thonë, qërë, ki me fali atësin edhe ki me dek, a je gati me dek, a ta mërë mendja, deri shtesh të ku kim bri, ti e din qka ki të mirat, këshia, gjunae, harame, halale, a ta mërë mendja që e mbri në firdeusin, unë jam i bindum i pari për juve dhe gjithë, kishë me thonë, ja, nuk jam i gati që më sotë me dek. Se të bjen mend, e kelon një pun pa kry, të bjen mend që je hi një pun tjetër haram, e halas ke bot të ube pe asaj pune, e si e pëndu, e si e pastru, dhe bjen men një zullum që dikuja ke bo, e halas i ke lup halal, o fjala aje cili, e ndin, edhe e parandin, sinqeresht takimin me Allahun dhe gjire, se te din, dora fol vet, koma fol vet, syni fol, krejt, gjymtyrët e tua konverton dëshmitar për ty ose kundër teje. Ja Rabbi. Me fakte, dosja jote është se na jemi në ditët e në këtë kohë në fundit dëgjojmë e lexojmë shumë muhabetet dosjeve. O dosjet që i bëjnë njerëzit kollaj është. Dosjet që i bëjnë njerëzit kollaj është. Dosja Allahut, dosja Allahut, ajo është dosje. Inshallah jemi të regjistrum si të mirë e të mbarë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Një shembull tjetër që Allahu subhanahu wa ta'ala tregon në Kur'anin famlar është se Allahu tregon dhe na mëson se Allahu dhul gjelal u ka dhuruar shpalljen të dërguarve me qëllim që ata t'i qortojnë njerëzit në lidhje me ditën e kiametit. Bile Kur'ani thekson se objektiv dhe synim më madhur i shpallës është që ti përkujtoj njerëzit në vazhdimësi se momenti i takimit me Allahun është afër. Qërë tash kome e përmend ajetin, i cili është ajeti 15 i surës Ghafir, Allahu tregon se objektivi dhe qëllimi kryesor i Kuranit është me i përkujtu, me u cilë ndërmend njerëzve se takimi i juj o njerëz me Allahun është afër. Afër. Dëgjojni ajetin. Dhe të Allahu Gjelal. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rafi'ud darajat. Rafi'ud darajat dhul arshi. يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق فات الله ذو الجلال بس ما يتغافر الله أشت أيتلي إنجريت درجة se deregjet dhe gradat e Allahot janë më të mlajat. Allah është pranari i vërtet i arshit fronit të ti. Julqi rruha min emrihi ala men jesheu min ibadihi. Allah dhul gjelal e urdhran melekun Israfil me shku të robrit e ti të kushtën Allah dhul gjelal me e marë shpirtin. Lion dhe rejo me të telak po ashtu Allahu në gjelal është a i cili e ka porosit Gjebrailin me auqu shpallin pejgamerët Allahot Muhammedit al-Islam para Muhammedit Isis Moses dhe të gjithë këta lion dhe rejo me të telak të gjithë këta pejgamerët Allahot me i qortu me au tërhik vrejtjen robët Allahot jo me të telak për ditën e cila është dita e takimit me Allahun, e kjo ditë është afër.
krejt pejgamberët e Allahut. I kanë përkujtu popujt e tyre për ditën e takimit me Allahun, e që kjo ditë e takimit me Allahun është afër. Për ato vëllezër, ata të cilët i frigohen kësaj dite, ata të cilët e kanë në hatër dhe në kujtesë të freskët dhe kanë bindje se kanë më utaku me Allahun, krejt këto kur i dëgjojnë, ata nuk lejojnë më konë të pa kujdesshëm, më konë gafila, me të prej gafleti, e ti mos me e qa kokën për detyrat dhe obligimet që i ke para Allahut subhanahu wa ta'ala. Ne o vëllëzër, nuk duhet të lejojnë që të mbizotroj mentaliteti i preokupimit rreth dunjas dhe gafletit për ball takimit me Allahun, se ky mentalitet është mentalitet i pabesimtarve. Kjo pa përsëritë dhe njerë. Pabesimtarët, kafirët, të ta mbizotron mentaliteti, cili mentalitet? Preokupimi i tyre me dunjon, dhe ata janë tërsisht në gaflet për takimin me Allahun. Ne edhe nëse pjesërisht kemi hisën këtë mentalitet, nuk duhet kjo me në mbisundu, nuk duhet më konë mentaliteti jonë vëtëm preokupimi me dunjon dhe mos me kujtu për asni moment se do të takohemi me Allahun të barë këvatare. Për ato vlazën të parë tonë të mirë, selefi ka pas prej atyre të tilë, kanë shku natën në vore edhe ushtra në varë. Edhe ka thonë, po du me përjetu hala pa dek, po du me këqyrë qëfar ndjesie, qëfar përjetimi është, më shtre i vetëmum njërën në varë, edhe me kalu vëtëm një natë. Ama kjo përmahio? Kjo përmahi? A o përmahi, a se përmahi? Masi so dek o përmahi? Se përime a kur dek? Kime nejtë një natë në varë, i shtremë, në mesin e të vdekurve në vareza, dhe kime ndi qëfar muzike ka aty? A ka qëtësi, a ka zhurë? A je happy, a nuk je happy? Këj do mirë njeri me shku njerë. Shko! Se ti, sot ose njesër kime shku aty. Unë e ti, ajo, krejt kemë shku. Mirë, po ata, kër i ka marë dunjaja, s'kan ditë mu këndel, e ka thonë, unë e du me e provu edhe një dozë tronë të ilaqit. Du me shku mu shtrenë vërë. Edhe du me këqyrë qyshë një natë me kalu në vërë. Qyshë është një natë me kalu në vërë. Sa ata kanë dasht me pas tërkohën të freskë kujtesin e tyre se takimi me Allahun të barë këtala është afër. Ndërsa kafirat, pa besimtarët, nuk e kanë këtë ndjesi. Nuk e kanë këtë përjetim. Nuk e kanë këtë mentalitet. Allahu na tregon çka mendojnë kafirat. Thot Allahu dhul xhelal në surën Insan ajeti 27: Inna ha'ula'i yuhibbun al-ajila wa yadharun wara'ahum yawman thaqila. Thot të tillët pa besimtarët, ata e dojnë shumë dunjan. Wa yadharun wara'ahum yawman thaqila. Ndërsa mas shpinde e kanë lënë ditën e kiametit. Për ditën e kiametit Allahu e ka qytë ditën e kiametit jo men thëkila, ditë e rond. Është ditë e rond, vallahi. Allahu në ndihmoft, ja Rabbi. Me e kalu këtë ditë të rond, Allahu pa e qunë ditë të rond. Si nuk është ditë e rond, o vlazen, kur të partë dhe të mërant, njerëzit edhe gjind, edhe krijesat e tjera, si kur shtazët, bohen bashkë. Po dhe krijesat e tjera që nuk janë pej botës shtazore, kur edhe djeli si planet afrohet nesër në ditën e kiametit për mi unë nështru procesit të llogaridhënjes ditës e gjykimit, dhe thot pejgambera e islam, njerëzit në ditën e kiametit do të kenë afër djelin sa 2000 2000 jonë për afërsisht 3 kilometra e gjysë. Do të kenë afër kokave të tyre djelin 2000. Neve në kori kanë ngushta kuro masë nëzeti, bot një dit 40, 42, 44, o dojnë me nadal met me klima, me ujtë ftoft pe i frigoriferit, me shku, nelt ka rugova mu freskue,
2000. Thot pejgamberi alayhis salam, kur afrohet dielli afër kokave të njerëzve 2000, krijohet një situatë padurueshme, nxehtësi. Thot në këto momente ndodh diçka që është ecuria e fundit dhe tani vetëm si halo se ka nis dita e gjykimit. Thot vin me një numër i madh i meleqve të e tërhek zhagash gjehnemin. Gjehnemi ka 70,000 frej. Gjdo frej të gjehnemit jon, për gjdo frej të gjehnemit jon nga 70,000 meleqe që e tërhekin zvar gjehnemin, edhe gjehnemi vjen aty bashkë me njerëzit edhe me gjinët. Dhe thot pejgamberi a.s. kur vjen bashkë afër me njerëzit edhe gjehnemi, këtu prej temperaturës edhe nxehtësisë e sikletit fillon njerëzit me i kaplun djersa, dhe tash fillon njerëzit varësisht për imanit, për i besimit, për i raportit tyre me Allahun, ndryshon gjendja tyre. Thot dikon e mbulon djersa deri në gur, dikon e mbulon djersa deri në bel, deri në gjysë trupit, dikon e mbulon djersa deri në gjoks, dikush zhytet në djersë. Dhe e dini, në këtë ditë rëndë dhe në këtë momente, Allahu Dhul Gjelal si i privilegjon disa prej tyre. Allahu Azza wa Jall në këtë ditë shumë të sikletshme të rëndë, Allahu Subhanahu wa Taala ka përgatitur një hije. Kjo hije, çfarë hije është? Është hija e arshit Allahu Te Baraka wa Taala. Allahu thotë në këtë hije kanë mundësi me hi vetëm ata që janë VIP të Allahu Te Baraka wa Taala. E ata janë 7 grupet njerëzve. Njëri për tënë është, nuk o këj momenti tani me të regu, po njëri për tënë, por me e lidh me ju, wa shabun neshe e fi ibadet illa, një djaliri që o rrit të i bëj ibadet Allahu Dhul Gjelal. Allahu Akbar. Të lumë kjo djel. Wa shabun një djaliri që po rritet të i bëj ibadet Allahu. Përbal një djali tri tjetër që rritën në përparti me droga, me alkohol, me zina, me krejt punë të këqia. Edhe këtë djali ri, edhe këtë koni ri, edhe këtë ka mujtë për posi këtë. Po këtë ka thonë, unë e du më rritë si robi Allahot. Sa që Allahot thët, po që ditë në me robin tim, për djemë të ri, për ju, që që ka thëtë Allahot? Thët, po që ditë në me robin tim, i cili e ka kundërshtu e pëshin e ti, epsi ti, kojtja, nefsi, po i thot shko këtona, a i thot friga dhe dashnija Allahot është me madhe se sa dëshira dhe kojtja epsi tim. E shtu në gjemve tri që në rrit në rrugën Allahot, Allahot dhot hajdeni ju zëtni, ju e një VIP të vërtet, ju e një VIP. Hajdeni ju këtu përfitoni prej hijes arshit Allahot e mosu përgjitni prej djelit e pej gjenemi. Hajdeni, hajdeni nani. Allah në mundësof të strehomi në njën e arshit Allah të baraka wa ta'ala. Për të vëllëzër, mentaliteti pa besimtarve është e atil që ata preokupon për dunjan, nuk dojnë me kujtu takimin me Allah të baraka wa ta'ala, dhe këtë ditën e ronë që Allah ka qëjtë ditë e ranë, ditën e kiametit, e lojnë pas shpinde edhe nuk dojnë me mendu për këtë ditë. Ky moment i vështirë, e tash po i përmendi krejt ato ajetet prej filimit. Kuptum se syt e njerëzve zgudurlohen, qatalohen, shiqojnë tinzisht nga ndjenja e thajit, kur në këtë ditë të vështirë kokat e tyre janë të përullura, kur zemrat e tyre janë të zbrasta boshe nga friga dhe të meri, kur njerëzit qëndrojnë të gjunjëzuar në këtë ditë, shumë të vështirë, cili është shkaku i krejt këna halave? Pse këta njerëz i kanë këto halë? Tri sende. E para, vështërsia e kësaj ditë të frikshme. E dyta, se këta kanë veprat liga dhe veprat turpruse. Sa i që ka pun të mira, i së ndijet të fajtor. Ani pëso është ditë të vështirë? Dhe e treta që është sebepi majrën cishmi, o vlazëm, po kur del Allahu Dhul Gjelal me madhnin e ti, dhe e thirë se cilin prej neve me jep logari, qëka ndohë me insonin? Kur e sheti madhina Allahot, e shet pushtetin e ti, e shet fuqin e ti, qëka ndohë me njëri unë?
dy ajete ku më i përmend, Allah azza wa jall tregon çka ndodh me këta njerëz gjunahçar kur dalin para mallnisë Allahut azza wa jall. Ajeti i parë është ajeti 108 i surës Taha, ajeti i dytë është 3 ajete më vonë, ajeti 111. Yawma idhin yattabi'un ad-da'iya la 'iwaja lah. Qet adit ditën e kiametit kur të gjithë do ta pasojnë thirrsin Israfil i bjen buris, ai thot ethni që tona la iwaja lah, askush nuk mundet më shmang nga tina. Allah azza wa jalla ka autorizu, ai ka thon ka më shku, qysh më shku? La iwaja lah, Allah bot smundet kurkush më shmang kësaj thirrje. Wa khash'at al-aswat lir-rahman. Thot këtë dit disa njerëz zërat e tyre kur takohen me Allahun me Rahmanin i kanë zonat të udridh. Fala tasma'u illa hamsa, në këtë dit nuk i më ndëgju pas përshpëritje. Sikur nxancat që e kanë një mësues të vështirë, a i mësusi ka kërku për nxancave me kenë ata disciplinum, kur hina i në klasë, muj bëhet puna, ndihet në i zhurmë, po ata që flasin folin, ty përshpërit. La tesma o illa hemsa, kur Allahu dhul gjelal del me manin e ti, ditën e kiametit, s'mundesh me dëgju pas përshpëritje. Dhe neve në ka të rëgu pejgamberi alesam, pse ndodhin këto përshpëritje? Është një përshpëritje se hala s'ka fillu dita e, s'ka fillu procesi gjykimit, njerëzit nuk munden me pritë, dhe fillon një përshpëritje, thonjë, a ka dikush që është aq njëri me autoritet të Allahut që mundet me lyp prej Allahut me shpejtu procesin e gjykimit? Dhe dëgjojni ajetin tjetër. Wa anatil wujuhu lil hayy al qayyum. Allahu thot: Adit para hayy al qayyum, ai që është i gjallë dhe i përhershëm dhe i panevojshëm, ai që çdo gjë e ka marrë në kujdesin e tij. Adit para këti disa fytyra janë të zverdhura. Disa fytyra janë të mbuluar prej pushtrimit. Wa qad khaba man hamala dhulma. Allah thot ka dështu a i cilin këtë dit ka me veti zullum. Oshtë i dështu me dhe i humbur a i që këtë dit kur vjen e oshtë hamal i zullumit. Hamel e dhulma, bart me veti zullum. Allah në arrujtja rëmpi. Vëllahi vlazen, zullumi është pun shumë e madhe. E zullumi maj madhe jo vlazen një edini është me i bo shëq Allah të subhana wa ta'ala. Allahu i udhëzoft njerëzit, ja Rabbi. Allahu i udhëzoft familjet tona. Unë pa ta mendu që një kohë, në fakt, e kisha pas mashtru vetën. Unë edhe dëshok të mi e do hëgjalar, pa të mendu se mo nuk ka në qytetin ton nana edhe teze edhe halat tona që shkojnë gjilfatën. Po që një kohë jëmë të e boni farlejsh vëzhgimit situatës. Ato nonat tona, e halat tona, e tezet tona, për fatë kesh ju kanë këthy apet gjyfatur. Nuk po flasë për vizitat që i bëhet ditën e gjymo. Se ditën e gjymo, kreta ta që i bëjnë vizit, vinë prej rethit e vinë prej qyteteve tjera e... Ama këto tonat që unë e kësha rajt vetën dhe isha pas mashtru, to shkojnë tajten proma. Shkojnë tajten proma. Dhe nuk po flasë për një gru dhe për dy gra dhe për tri dhe për pes. Dhe kjo është shumë serioze. Wa kad khaba men hamel e dhulma. Do tjetë i dështun dhe i humbur. Aj që del për Allahot dhe me vete ka zullum. E zullumi dhe padritësia me madhësht me i bësha që Allahot. A nuk ka padritësi me elon Allahun dhul gjelal. I par i pa filim, i fundit pa mbarim, i gjall i përhershëm. Nuk lodhet, nuk haron jeta, vdekja, risku, fati, jon, kretjo në dur të tina. Elen Allahon, shkon lyp në din, pejni njerit që është i dekëm në vërë. A është padrici kjo? Kjo padricia me ma. Që shkon e pështu kjo njeri njesën i të kjo? Ma bre, mës nështë e jetet, bra, për me koka bashkë keqa, a që shdo shtë keqë shumë koka? Subhanallah, subhanallah,
Për ata vëllazën, e lusim Allahun dhul gjelal që Allahu të na forcoj bindjen ton për takimin me Allahun dhul gjelal. E lusim Allahun dhul gjelal që Allahu të na jap forcë edhe të na bën të lehtë që të bëjmë punë të mira, që kur takohemi me Allahun dhul gjelal këto punë të mira të jenë dëshmi për ne. E lusim Allahun dhul gjelal që kur të vjen takimi ynë me Allahun të baraka wa taala, të jemi prej atyre njerëzve që do t'i kemi ftyrat e bardha e nuk do të nxihen ftyrat tona. Të jemi prej atyre njerëzve që Allahu do të na shiqon me syrin e rahmetit. Të jemi prej atyre njerëzve që Allahu do të na mbulon me faljen e tij të pakufishme. Allahu na fal neve, na i fal prindrit tanë dhe mbar muslimanët. Allahu na ruaj neve dhe prindrit tanë dhe mbar muslimanët prej zjarrit e xhehenemit. Allah na boft nasib neve dhe prindrit tanë dhe gjithë muslimanëve xhenetin e Firdausit.